Ju përshëndes shikues të MCN dhe juftoj të qëndrojmë së bashku në MCN Informacion. Do të flasim në këtë pjesë të parë për bicikletat. 3 qershori, 4 qershori, më sakt, shënoi ditën botërore të bicikletave. Pse e lehtë është në Shqipëri dhe veçanërisht në Tiranë tu udhëtosh me bicikletë pra ta kesh një mjet të rëndësishëm të transportit? Sa të volitshme janë korsit e bicikletave dhe sa respektohen ato? Ka problematika të cilat i shoqërojnë, por gjithashtu do të flasim edhe për rrethin e 82 ciklistik që u mbyll vetëm përpara pak ditësh në vendin tonë. Me mua në studio janë bashkuar mjeku i mjekësisë sportive doktor Luka Eqimi. Mirë se erdhët doktor, faleminderit që jeni këtu. Gjithashtu është bashkuar me mua Mejdin Malhani, trajneri kombëtare së ciklizmit. Faleminderit dhe pas pak do të mirëpresim në studio dhe Arbin Pinari, kryegjyqtar i garave të ciklizmit. Do ta filloj nga dita e dieshme që ka qenë shumë e rëndësishme, 4 qershori shënon edhe ditën e ciklizmit. Sa rëndësi u kushtua kësaj dite, doktor, duke qenë se ju keni shumë vite që merreni dhe e njihni këtë fushë? Jo, unë desha me thënë këtë që unë jam një dyrotak i hershëm. Unë bicikletën kam pas qef, sepse në rinin time motori ka qenë mjeti i punës, sepse unë kam punu në Kruj, edhe shkoj edhe vija me motor. Pastaj u bë bicikleta. Bicikletën unë e dua shumë, sepse është një mjet shumë fiziologjik, shumë i dobishëm, dhe në raport me vrapin e me ecjen, ai duhet të jetë 3 herë më shumë. Do të thënë, në qoftë se unë me bicikletë bëj 3 kilometra, me ecje me kështu mund të bëj 1 kilometër, dhe kështu është balazi. Raporti 1:3. Raporti është 1:3. Kemi qenë shumë të kënaqur kur fillun të hapen rrugët e bicikletave. Jashtëzakonisht të kënaqur dhe u majt një rregull i çuditshëm i papar, vetëm bicikleta. I referojni cilës periudhë me këtë që po thoni? Po, unë them rreth para kur kanë fillu, mendoj se 7-8 vite përpara, kanë fillu të hapen këto rrugët, nuk e di, mund të jem gabim ose... Po, drejt. Po, aty, u hapën rrugët dhe u bë një kujdes shumë i madh. Nuk futesh njeri në rrugën e bicikletës. Ne ishim të sigurt se tash edhe mosha bën të vetën, dhe ne reflekset sigurisht nuk na mungojnë, se po t'jesh vazhdimisht në stërvitin e bicikletës, mos të vi keq, kemi edhe reflekset, nuk jemi pa gjë, por problemi është që me mosh ato fillojnë të dobësohen. Tashti është shprish ky rregull. Festa e 4 qershorit na ka gjetë në një ditë jo për të festuar, se sa për të nezur një qirie, për të thënë të vinë ato ditët e dikurshme. Ka që keqë është, doktor, situata? Është një situatë e vështirë, sepse duhet dini gjë, çdo aksident i kushton personit, i kushton jetën, i kushton invaliditetin, i kushton orët e punës, ditët e punës, dhe, domethënë, godet anën sociale të shoqërisë tonë. Prandaj aksidenti është shumë i rëndë. Unë e kuptoj si mjek, jo se kuptoni ju të gjithë, por unë e kuptoj në një aspekt më të gjerë, do mendosha. Tashti, aty kanë fillu të futen, është bërë si një urgjencë, pa pas urgjencë. Picat janë bërë ambulancat e urgjencës. Qarë do të thotë kjo? Do të thotë që picat duhet shpërndarën shpejt. Populli jonë me sa vejrehun pa ha shumë pica. Por kjo nuk është gjë e pashëndetshme. Pica është një ushqim i shëndetshëm, por nuk ka nevojë të futen edhe të bëjnë rolin e ambulancës. Aty vetëm se ju mungon një sinjal që të tregon që janë ambulancat e pizzave. Pra janë ambulanca pa fenelina, po thoni? Absolutisht po. Pra ne duhet të shikojmë me kujdes këtë punë, sepse këto rrezikojnë më shumë nga të gjitha. Jo vetëm kaq, por nga njerë edhe motorët, futen me shpejtësi, kalojnë, pastaj kthehen kur na shikojnë neve që po vim, ikin se e din që nuk e kanë rrugën aty. Pa llogaritur skuterat në këtë pjesë. Skuterat janë si do të thosha unë tash mos u vi keq skuterave, por janë si parazitët në trupin e njeriu. Tash parazitët po i ve emër se kemi kohë që edhe i kemi harruar emrat e tyre, por janë futen si parazitët. Nuk ju pëlqeu ky krahasim? Përveç se janë të rrezikshme, në fakt, megjithatë është një mundësi zgjedhje për ata që pëlqejnë ta praktikojnë sikurse shumë të tjerëve mund t'ju duket çudi që pse ne na pëlqejnë bicikleta dhe jo makina, po themi. Mundësia zgjidhës është kjo, shpejtësia këtu lun rolin vendimtar. Në qoftë se të gjithë këto mjete do të lëvizin me shpejtësinë e bicikletës, se e di kush e hanë në xhungël, se ky është një ambient xhunglën. Me i dopti. E hanë me i dopti. Me i dopti është bicikleta. Pra këtu o do të shkoj me shpejtësinë e bicikletës, një gjë tjetër që desha ta ngrej dhe është në raport me shtetin kjo punë,
Në qoftë se ka një polici që quhet policia bashkiake për ta ruajtur këtë rrugë, duhet ta ruaj. Nuk më vjen keq për një polic që merr para. Absolutisht më vjen keq. Unë shqetësohem për një polic që bën sikur nuk shef. Ai është më i rrezikshëm se ai që merr para, sepse ai që merr para futet në një rrezik vet. Edhe e bën me mençuriet e kurse ky Hamar Skagale, ky është një e shkatëron shtetin, një njeri që është tolerant shumë për këtë punë. Po, tash të dy nuk i pëlqeu në fakt. Jo, jam dakord, po ju dëgjoj me shumë mendje madje. Them që duhet të ruhet kjo zonë. Një gjë tjetër është edhe parkimi makinave. Makinat futen dhe na bllokojnë komplet rrugën. Po ku ti lë makinat, doktor? Do ishte një pyetje për shembull që edhe Medini mund ta bënte ose edhe shikuesit e tjerë. Keni shumë të drejtë, doktor. Po ne ku ti lë makinat për sa kohë që nuk ka një vend parkimi? Kur nisesh duhet të vendosh për këtë. Për të bërë oponencë. Kur të nisesh duhet të vendosh se ku do ta lësh, po ne jo, ne nuk të pranojmë ty. Qoftë si të dush, edhe e njoftur ajo, ne do themi këtu e ke gabim. Atëherë zgjidhja më e mirë është blik një biçikletë. Po ku ta gjesh, tash juve doni të pini një kafe që e keni 1 kilometër larg, 2 kilometër, 3 kilometër, me bicikletë është një gjë shumë e mirë. Tirana mund të funksionojë me bicikletë. Medin, sa praktik dhe është dhe i sigurt është përdorimi i bicikletës? Jeni dakord me këto që tha doktori, duke qenë se ndoshta në qytetet e tjera të Shqipërisë për shkak të trafikut, tani në verë shumica e qyteteve kanë qarkullim, sepse është e vetkuptueshme, po në ditë normale nuk është kjo dendësi trafiku dhe mund të jetë më e lehtë lëvizja me bicikletë. Tirana, sa ta jep këtë mundësinë që të lëvizësh pa frikë? Unë do të bëj një krahasim me vendin ton fqinj, Italinë, meqense kishim dhe xhiron e Italisë pak ditë më parë, domethënë në Shqipëri. Për fat të mirë, ne ende nuk kemi hyrë në statistikë. Për fat të mirë, ne ende nuk kemi hyrë në statistikë në lidhje me sa e rrezikshme ose jo është përdorimi i biçikletës në Tiranë. Sepse duhet të përmend që në Itali, në ditët e sotme, vriten rreth 200 të rinj brenda një viti që përdorin biçikletën. Pra ne mendoj që jemi jashtëzakonisht mirë në lidhje me këtë drejtim, sepse nuk kemi në ditët e sotme incidente. Sigurisht ka gjëra të vogla, po që nuk konsiderohen. Nuk kemi statistikë, do të thosh. Për momenti që nuk ka ka statistikë. Nuk e dim. Nuk ka, sepse mendoj që dhe përdoruesit e biçikletës në ditët e sotme nuk janë aq sa janë në vendin fqinj. Unë dua të theksoj diçka, duke qenë se jam këtu si profesionist, si trajneri i ekipit kombëtar që përfaqësoj Shqipërinë në vendet europiane, sigurisht dhe botërore, në lidhje me ciklizmin shqiptar, mendoj që ciklizmi si sport profesionist është lënë shumë pas dore. Jam shumë dakord me rrugët që janë ndërtuar në qytet, sepse e ndihmojnë jashtëzakonisht shumë trafikun dhe lëvizjen e biçikletave në Tiranë, por mendoj që ka ardhur momenti edhe për rrugë rurale të dedikuara për biçikletë. Rrugë rurale, rrugë që lidhin. Për shembull Tiranë Durrës të ketë një korsi të veçantë për biçikletat, sepse ka njerëz që vinë nga jashtë ndoshta për ta bërë vetëm këtë gjë individualisht. Pra sot po rikonstruktohet autostrada Tiranë-Durrës dhe nuk është menduar që të ketë një korsi biçiklete të dedikuar për lëviz, sepse janë vetëm 36 kilometra nga Tirana në Durrës. Funksionon kjo jashtë nëse referohemi vendeve të rajonit? Në çdo vend të botës europiane. Pra përveç rrugëve brenda qytetit, edhe rrugët ndërqytetase kanë. Rrugët e qytetit janë të padiskutueshme dhe janë jashtëzakonisht shumë të mirë ndërtuara. Ne përpara pak ditësh ishim kampionat ballkanik në Rumani dhe gjithë lëvizja jonë u bë me rrugë biçikletash. Dhe ka shumë vite që e ka Rumania të paktën, nëse unë i thres kujtesës këtu e 20 Po Rumania është shumë afër me ne, pra është një vend Ballkanës. Ndërkohë që kemi Hungarinë që ka një rrugë rurale 100 kilometra me biçikletë që ti mund të bësh dhe stërvitje, mund ta frekuentosh edhe si transport, sepse sot kemi dhe biçikleta elektrike që lëvizin me shpejtësi 45 km/h. Dhe njerëzit që punojnë në aeroport në Rinas mund të shkojnë me biçikletë. Me din të pyes, vendet që më përmende, Rumania, Hungaria, apo edhe të tjera, përveç se ndoshta politikat e qytetit, e bashkive, apo edhe të mëgjerë të pushtetit qendror, e kanë si detyrim, po themi, që të ketë rrugë ndërqytetase për biçikletat. Në raport me këtë, si e kanë ciklizmin, si e kanë sportin e ciklizmit, e kanë në nivel më lartë se sa ne, apo janë aty? Sepse dua të kuptoj pak logjikën.
niveli është jashtëzakonisht shumë më i lartë. Është më i lartë se Unë ne. mund të them që në Shqipëri ende nuk konsiderohet ose nuk ka asnjë lloj vëmendje ciklizmi në lidhje me institucionet përkatëse që përgjigjen për këtë gjë. Okej, jam dakord, siç e thash edhe më parë, për lëvizjen që është bërë për qytet, por nuk mjafton vetëm kaq, sepse sot biznesi i biçikletës në Tiranë dhe në Shqipëri nuk funksionon. Sot sponsorizimet, ligji i sportit në Shqipëri në lidhje prapë me ciklizmin. Do ta prekim edhe atë pjesën. Unë e përmenda dhe dje në një mbledhje që ishim në lidhje me ditën e biçikletës që në Hungari, që është shumë afër me ne, 1000 kilometra larg jemi, çdo njeri mund të çojë 1% të sigurimeve të tij mujore sponsorizim në sport, ku ai ka dëshirë. Pra mund të përfshihet i gjithë qyteti, të gjithë njerëzit që jetojnë. Pra e kanë lënë në vullnetin e qytetarëve këtë gjë. Në Angli, biçikletën e parë që ti e blen në fillim të vitit ose në një vit, ti e blen me taksa free. Gjë që në Shqipëri paguajmë 38% taks për të blerë një biçikletë të re dhe paguajmë 0 taks për të blerë një makinë elektrike. Pra ushqehemi për të shkuar drejt makinës se sa për të shkuar drejt biçikletës. Se 38% është vlerë e konsiderueshme. Mund të them që është taksa më e lartë në të gjithë botën ku konsiderohet biçikleta. Doktor, marr shkas edhe nga pamjet që regjia po na ofron, disa vende ose trotuar të ndarë për gjysmë të përshtatur si korsi biçikletash, janë një rreth rrotullim ku nuk ka fare skuterat gjithashtu. Si u duket? Këto janë shumë të rrezikshme. Këto që u shfaqen tani janë shumë të rrezikshme. Janë të rrezikshme rreth rrotullimet aty ku është qen kërka, isha gabim, kërkoj ndjes. Ishte poshtë vizuar me sinjalistik horizontale, vendi ku duhet kalonin biçikletat, po ato korsit kam përshtypjen se nuk respektojnë nga makina. Jo, në korsi mund të ketë lidhje jo të funksionale, nuk është organike, kështu që ti del në rrugën e makinave, aty mund të rrezikohesh. Mund të rrezikohesh. Nuk janë bërë të gjitha mirë, por ne kënaqemi edhe me këto, sepse duhet të jemi më të kujdesshëm. Bicikleta është si një lojë dhe kështu duhet ta kuptojmë. Në qoftë se luajmë basketbol dhe kemi të bëjmë me kundërshtarët, me bicikletën kemi të bëjmë në raport me njerëzit, në raport me makinat, në raport dhe kjo është një lojë. Dhe është shumë mirë që njeriu të zhvillojë krahas anës fizike, të zhvillojë edhe mendjen, sepse ana psikologjike, siç është një lojë për shembull që ka shumë variante, edhe bicikleta ka variantet e veta. Pastaj lëvizjet e muskujve dhe lëvizjet e kyçeve, më mirë se bën bicikletë nuk bën gjekundi. Sa e shëndetshme, ose më saktë, cilat janë përfitimet shëndetësore, nëse mund t'i prekim pak më konkretisht, doktor, gjatë përdorimit bicikletës dhe nëse ne ata e kthejmë në një ritual tonin, siç mund të kthehet vrapi mëngjesit apo një ecje pas dite nga liçeni? Po, tashti ne duhet kuptojmë që kemi 3 zemra, po ta shikojmë në kuptimin e përgjithshëm, dhe njerëzit nuk i japin shumë rëndësi 2 zemrave të tjera. Zemra e parë është ajo që kemi, morfologjikisht zemra që quhet zemër. Pjesa tjetër është frymarrja e rregullt. Frymarrja e rregullt bën një funksion të çuditshëm dhe shumë të rëndësishëm për zemrën, sepse duhet të largohet gjaku nga mushkrit që zemra të mos ketë peshë mbi kokën e vet, të rrafi lehtë, dhe kjo është një lehtësi që i bëhet asaj. Kurse zemra e fuqishme që i duhet tashti edhe një të moshuri janë muskujt e këmbëve. Ne jemi ndërtuar në sistemin venos tonën me valvula. Pra duhet të shtypen ato që gjaku të shkojë dhe të ndalojë ke valvulat. Në qoftë se një i moshuar vun nga zemra, detyra numër 1 përpara se t'i jepen ilaçet është të stërvisi mirë muskujt e vet. Por ai nuk ka mundësi të vrapojë. I moshuri nuk vrapon dot, vetëm ecën. Por bicikleta i bën atij më shumë, sepse ai bën një ngarkesë e cila është më e ëmbël për të dhe atij i përshtatet shumë mirë. Kështu që këto 3 zemra duhet funksionojnë mirë. Zemra e mushkrive funksionon duke pasur një frymarrje të mirë dhe duke ruajtur mushkrin nga shumë smundje. Për shembull, ne smuremi sepse tregojmë të pakujdesshëm ndaj të ftohtit, ndaj ujit që pijmë, ndaj rregullave që vetë mushkria i kërkon. I prishim këto rregulla, se kujtojmë se po kalitemi në mënyrë ditës edhe i humbim gjitha. Kurse me muskujt, bicikleta është një mjet shumë. Dhe tani e bëj edhe pak lidhjen logjike, doktor, sepse duhet shkojmë reklama, po nuk dua ta humb këtë moment. Prandaj në momentin që vendos të bësh një vizitë te kardiologu, një prej po themi proceseve të protokollit mjekësor është edhe bërja e bicikletës për të parë se si janë rrahjet e zemrës.
Ajo është një çështje tjetër për ta pa tamam zemrën si funksionon. E bëra këtë lidhjen duke qenë se thatë zemra e parë. Ishte logjike, unë them për të pa me një test ergometrik që bëhet, kardioergometër quhet testi, ai test provon tash në përgjithësi si është zemra. Por këshillat e një kardiologu, meqense ne jemi të mjekësisë sportive dhe ne kemi, si më dhanë, jemi përqendruar ke fiziologjia e sportit, ai një i moshuar duhet të zhvishet me të mbathura, t'i kontrollohen muskujt, nëse si ka muskujt e këmbëve mirë, duhet të këshillohet të bëj lëvizje për këmbët, sepse puna me krah, për shembull, është shumë e vështirë për njeriu. Tirancit ka një fjalë të bukur, pse të çova thot punë krahu, që thua jam i lodhur, sepse jo kanë të drejtë, sepse puna e krahut është një punë që e bllokon frymarrjen dhe zemra futet në vështirësi. Të bësh një punë duhet të shtrëngohesh me duar. Sigurisht. Po flasim për bicikleta, do ndalemi edhe tek rrethi ciklistik, por një pyetje që na lindi gjatë kohës publicitetit dhe ndoshta është një informacion shumë i vlefshëm edhe për ata cilët kanë fëmijë të vegjël në shtëpi ose kanë fëmijë që ua kërkojnë prindërve një bicikletë. Medin, si trajneri kombëtare së ciklizmit dhe si profesionist në këtë drejtim, unë ju pyeta dhe radhën e kaluar kur ju kisha në studio se cila është mosha më e mirë, po themi, për të filluar dhe fëmijët për të mësuar të japin bicikletës, po duket sikur është një diskutim. Ne si prindër, çfarë lloj biciklete duhet të zgjedhim për fëmijët tanë? Një bicikletë që është pa pedale për të mësuar ekuilibrin, apo një bicikletë që e ka mundësinë e pedalimit dhe ka dhe ato rrotat e vogla anash dhe pastaj kur fëmia e mëson mund të ecë vetlirshëm? Atëherë është shumë e thjeshtë. Ne mjafton të ndjekim shembujt e vendeve fqinj që e aplikojnë këtë si detaj. Pra fëmia fillon që në moshën 2-3 vjeçare, në formë sigurisht dhe garimi, por edhe një shëtitje e vogël nëpër qytet, të pedaloj me bicikletë pa pedale. Janë bicikleta të vogla që janë të përshtatshme për fëmijë deri në moshën 5-6 vjeç, që përdoren dhe për gara, por edhe për lëvizje të përditshme që fëmia mund të bëjë në qytet. Pra fëmia ecën me këmbë dhe këmbët e ndihmojnë fëmijën që të ruaj balancën. Mund ta mësoj ekuilibrin ashtu fëmia? Vetëm ashtu mësohet. Vetëm ashtu mësohet. Normal, sepse gjatë pedalimit shtytja e njërës këmbë e bën fëmijën që ta humbi ekuilibrin. Pra, fëmia hecën me këmbët e tij dhe në momentin që i ngren këmbët nga toka me peshën e secilës këmbë, ruan balancën e trupit dhe qëndron në ekuilibër. Në Itali, përmendim shumë Italinë, po është një vend që ka lindur ciklizmi, fillojnë garat me fëmijë të vegjël në moshën 2, 3, 5 vjeçare me bicikleta të tilla, sepse është shumë e rëndësishme për fëmijët që në atë moshë të vogël t'i fusesh egon e garimit, egon e fitores dhe shpirtin luftarak dhe anën psiqike dhe sigurisht edhe reflekset të krijohen që në vogëlin. Ne në Shqipëri e fillojmë ciklizmin diku ke mosha 12, 13 deri 14, 15 vjeçare vetëm për arsye të këtyre mungesës të këtyre mjeteve që nevojiten t'i kenë të gjitha klubet. E shohim në aspektin shëndetësor. Fillimi i ngarjes së bicikletës tek fëmijët, çfarë përfitime shëndetësore ju jep atyre? Si i kalit? Shiko, era parë që duhet të them është që fëmia në përgjithësi mëson shpejt. Ne e konsiderojmë fëmijën një agregat thithës, çka do thotë që ai mëson gjithçka. Për shembull, kanë marrë fëmijët e posa lindur, meqense fëmia është rrit në një ambient të ujshëm, e kanë hedhur në pishinë dhe fëmia mas pak ka nxjerr hundën. Domethënë është i mësuar me ambientin. Është frika ajo që i fusin prindrit dhe ai kujdesi tepruar që është normal, por nuk është fare normal, me thënë drejtën, që neve i fusim frikën fëmijëve. Fëmijët mund ta mësojnë bicikletën, them unë, pa hyrë në komentet që thatë juve. Unë, domethënë, i bindem dhe asaj, por fëmia mund ta mësojë bicikletën direkt. Ka një aftësi të çuditshme të mësojë. Në qoftë se shikon një fëmijë të moshës vet që e ngjet bicikletën dhe ka një fëmijë më të përparuar, nuk janë të gjithë njësoj. Ai menjëherë mëson edhe fillon t'i bashkohet asaj. Maj men në kohën tonë bëheshin gara ciklistike me fëmijët që kishin pedale në rrotën e parë. Po fëmia nuk orientohesh në drejtim të asaj që i linte në shpirt për të garu dhe ikte nga një korsim tjetër. Pse e privonte? Ajo lloj biciklete e privonte? Ajo biciklete çonte nga egërsia e fëmis
që përdor çare gërsie. Është edhe ajo që thash, shtytja e pedalit. Po, shtytja e pedalit i kishte përpara ato pedalet. Po, derisa të krijohet balans. Tani sikur nuk ka më bicikleta tilla apo ka? Ja, nuk ka bicikleta. Nuk ka, janë vetëm në formë karrocash të përshtatura me ato pedale. rrotat, me ato dy rrotat më rapa që mos të rrëzohen. Duhet të dim që bicikleta ishte ide Leonardo da Vinci që me 1400 ca. Një prift në vitin 1964, me qënë se unë e majnë mente që të po shkrujme dhe librin e historisë ciklizmit, e gjetin ato skicat e Leonardos dhe tha bicikleta që ishte tamam biciklet kali që është, se nuk ishte pedale, po ishte me kam. Ajo që thatë juve për fëmijët e vegjël. Po, unë do të thosha që bicikleta është një mjet shumë i mirë, sepse fut në lëvizje fëmin, jo vetëm fizikisht, por edhe menderisht, siç na fut edhe neve në raportet që kemi ne, bicikleta jonë, neve me mjetet e tjera. Të ndërhyj diçka, ti kujtoj dhe diçka doktorit, sepse doktori përveç kvalifikimeve që ka në sigurisht dhe mosha e tij, domethënë, është edhe përvoja. Është më e rëndësishme se gjithçka. Në ditët e sotme, sporti ciklizmit është i fokusuar 100% ke konstrukti qelizor i njeriut. Pra ne jemi të përbërë nga një grup qelizash, që gjithse cila në trupin ton bën detyrën e saj. Por, brënda qelizës ton, ndodhet një qeliz tjetër që quhet mitokondri. Mitokondria kryen një funksion jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm në trupin ton, që të gjitha ushqimet që ne ham, yndyrnat, sheqernat, i kthen në burim energjie që përdoren për të kryer aktivitet fizik dhe për të kryer nevojat që njeriu ka për gjatë ditës. Një sportist aktiv, në rast se ndërpret aktivitetin fizik, për 2 muaj e humbet 40% numrit e mitokondrive që kanë në qeliz. Për kjo është statistik në mjekësinë e sotme. Imagjino njerëzit që nuk bëjnë aktivitet fizik. Sa do ju pyesja, po ne sa humbasim ne që nuk bëjmë aktivitet fizik? Numri mitokondrive mund të jetë 10-0, është një alarm i vogël, sepse në mungesë të saj fillojnë më pas shfaqet hipertensioni, shfaqet sëmundjet në gjak, sepse gjithë sheqeri që konsumohet ose yndyra që kalon direkt në gjak edhe nuk kalon në gjak dhe shfaqet hipertensioni. Unë konkretisht në ditët e sotme kam klient që stërvitemi si personal trainer, që vinë dhe stërviten tashmë prej 2 vjetësh vetëm për të ruajtur glicemin në gjak. Pra është konstatuar me glicemi pak të lartë, dhe doktori i ka sugjeruar që të bëjë aktivitet fizik, ka ardhur, ka provuar bicikletën dhe që nga ajo ditë nuk i ndahet më dhe nuk ka përdorur asnjë lloj ilaçi në lidhje me. Dhe meqense se jemi këtu, pyetje për kuriozitet, pra ju po thoni që personat të cilët ndoshta janë të diagnostikuar me diabet, këtë doni të thoni? Kryesisht të tipit 2, megjithëse shkenca ka vërtetuar që edhe personat që janë mbi 12 vjeç pra të rritur kanë tendenca për të shfaqur diabetin tipit 1. Sidomos në ditët e sotme jashtëzakonisht. Po sepse ushqimet ndoshta që janë dhe gjithçka tjetër. Mungon nga aktiviteti fizik. I shkatron qelizat beta të pankrasit, por një person me diabet të tipi 2, po themi dhe tipi 1, nëse bën ciklizëm, nëse bën aktivitet fizik, ju mendoni që ruan në nivel normat e glicemis, nëse i referojmë 80-160 që janë normat e sipas FDA-s amerikane? Kjo është e garantuar në 100%, sepse e kam dhe të provuar në studion tim. Dhe sa aktivitet duhet të bëjë një individ që ta ndihmojë dhe të mbajë një nivel një mesatare 1 orë në ditë është e mjaftueshme, sepse është 1 orë aktive pa pushime. Është ndryshe palestër. Në palestër kjo gjë nuk funksionon. Në biciklet kjo gjë funksionon, sepse ti për 1 orë, domethënë duke përjashtuar 5 minuta nxemje dhe 5 minuta qetësim në fund, pra 50 minuta aktivitet fizik bën që numri i mitokondrive në qelizë të shtohet dhe mitokondria futet në funksion, të gjithë sheqerin e kthen në energji, kthen ATP në ADP. Profesori e di jashtëzakonisht më mirë se unë këtë gjë, dhe trupi funksionon më mirë normalisht. E kuptoj. Dua të ndalim pak tani tek zhvillimi i garës së rrethit të 82 ciklistik. Si ishte në gjykimin tuaj organizimi, mbarvajtja? Doktor, dhe ju nëse doni të ndërhyni patjetër mund ta bëni ndërhyrjen tuaj, po duke qenë se Mejdini ka qenë më afër edhe mund të na tregojë më me detaje. Atëherë unë jam si trajner në sportin e ciklizmit për 6 vitesh, që mendoj që është një eksperiencë e mirë. Dhe në këto 6 vite, po dhe më parë kur kam qenë sportist, sepse jam 17 vjet sportist tashmë, nuk është se kemi patur ndonjëherë probleme në lidhje me organizimin. Sigurisht ka gjithmonë mundësi për të bërë më mirë,
po për të bërë më mirë nevojitet sigurisht mbështetje. Mbështetje ekonomike, mbështetje logjistike në të gjitha drejtimet, sepse ciklizmi është një sport që ka nevojë për gjithçka. Nuk mjaftohet me një bidon ujë ose me një sponsorizim të vogël, po ka nevojë për uniforma, ka nevojë për mjete mbrojtëse, për kokoret, për syzet, për kpuz, për bicikleta, për më shumë siguri në rrugë, për ndërgjegjësimin e popullsisë, se nuk mund të kujtoj tani që vite më parë sigurisht nga përdëruesit e makinave jemi parë si një pengesë dhe uroj që mos të vazhdoj përsëri sepse ndoshta fëmijët e tyre nesër pas nesër do jenë frekuentues të sportit ciklizmit. Ndoshta dhe jo, por mund ta përdorin ciklizmin si rekreacion, si për një shëtitje në një fundjavë që tashmë po aplikohet. Ekzistojnë shumë ture në Tiranë, po dhe në Shqipëri kudo, që përdorin fundjavat për një shëtitje për të qenë më pranë natyrës ose për të kaluar një ditë ndryshe. Pra na duhet ndërgjegjësim i të gjithë njerëzve për të supportuar për të çuar përpara sportin e ciklizmit dhe mos të fokusohemi vetëm ke eventet e rëndësishme që erdhi Giro Italia dhe sot neve po bëjmë ndryshimin. Nuk mjafton vetëm kaq, nuk mjafton vetëm Giro d'Italia. Ne kemi një traditë tashmë 100 vjet Turin e Shqipërisë, pra jemi jashtëzakonisht shumë të vjetër në këtë drejtim me një kulturë të jashtëzakonshme. Nuk dua të lë pa përmendur që ekipi i parë i vajzave është krijuar 1940-ën, që sot ne nuk kemi vajza që pedalojnë. Për fatin ton të keq, janë vetëm 2 vajza që përfaqësojnë Shqipërinë në rang ndërkombëtar dhe në rang kombëtar. Pra gjithë kjo Shqipëri me 2 vajza. Po pse nuk është bërë aq sa duhet për ciklizmin apo e shohin si një sport i cili nuk ka, po themi, satisfaksionin fitimet që mund të ofroj futbolli, apo basketbolli, apo volejbolli të paktën. Në lidhje me përfitimin, apo është pak i sponsorizuar dhe i reklamuar? Janë të gjitha detajet nga pak, pra në lidhje me sponsorizimet nuk funksionon fare në Shqipëri. Siç e thash më parë që ligji i sportit nuk ka nevojë të përmirësohet. Jashtëzakonisht shumë duhet ulen tavolinë njerëz që janë përgjegjës për këtë gjë dhe ta ndërtojnë ashtu siç duhet, qoftë edhe duke ndjekur shembujt e vendeve fqinj, sepse Kosova në ditët e sotme e operon më mirë, shumë më mirë se sa Shqipëria. Pra me një vlerë 10 herë më shumë se sa Shqipëria. Kanë të caktuar 30% e tatimit parafitimit mund ta sponsorizojnë dhe shteti ja u njeh si shpenzim të zbritshëm në fund. Sigurisht që mbështetja e logjistike dhe vëmendja tek sporti i ciklizmit në ditët e sotme mungon. Me keqardhje mund të them që shpresoj që nuk duhet të presim që në të ardhmen të kemi një kryeministër ciklist që të investoj më shumë te ciklizmi, por mbase edhe ky që kemi duhet bëj diçka më shumë për ciklizmin. Ja, unë desha të shtoj diçka. Kryeministër duhet jemi neve. Pse? Është i vetmi sport që mund të nxjerrë lekët vet. Si, ciklizmi është një reklam lëvizse. Po. Këtë duhet ta kuptoni mirë. E qartë. Shiko, pse rrethi ciklistik i Italisë është në nivele shumë të larta. Me miliona qarkullojnë lek, pare e madhe, edhe kujdesi shumë i madh. Sepse ato kanë ditë të gjej mekanizmat se si ti marrin ose ti rrëmbejnë lekët. Ciklizmi është një sport që ju jep të gjitha mundësitë. Duhet ta shfrytëzoni më mirë, se me prit ciklizmi lek nga shteti, kur nuk ka për t'ja plotësuar. Jo, unë nuk po them. Ta dini, e di pse se është sport shumë, duhet të futen shumë forca ta fuqizojnë. Dhe po të kemi një ciklist të mirë meshkush, do të kemi dhe femrash. Patjetër, si mund të kesh femrash kur s'ke meshkujt në rregull? Unë asnjëherë personalisht nuk kam pritur mbështetje nga institucionet shtetërore në lidhje me ciklizmin. I keni bërë kërkesat ju? Kam bërë pafund. Jo, nuk e thash të më falni, nuk thash që shteti nuk duhet ndihmojë. Kuptojmë. Normalisht. Edhe një mundësi tjetër thot doktori, përveç shtetit është ajo që mund gjeneroni para vet. Kjo nuk funksionon, sepse kam qenë vet prezent dhe kam shkuar kompani më kompani për të kërkuar sponsorizime dhe mbështetje dhe kam funksionuar vetëm në forma miqësore. Vetëm nëpërmjet njohjeve. Miqësia sigurisht që unë jam i pak i përgjegjshëm në veten time dhe dua që në formë mënyrë të u shpërblej ato të mirë që na bëjnë. Forma e mirënjohjes. Reklam gjithanë mushja një trupin fanellën të mathurat e ciklizmit me reklama. Është bërë, por nuk shoh ciklistat tonë të mbuluar me këto
Ndërkohë që te Giro d'Italia ishin pafund reklamat, edhe pjesa e kokoreve. Tirana do të arri, ma e men. Kjo do të sjedi. Ne kemi shkuar drejt degradimit. Ret do sjedin shi, reklamat do bin para. Jo, sepse duke qenë se jam në brëndësi të kësaj situate, sepse atyre që kanë vënë emrin tek fanellat tona nuk u njifet ai shpenzim. Kështu që nuk kanë asnjë lloj interesi sepse atë lek që na e kanë dhënë, po e quaj kështu. Nuk e marrin dot mbrapsht. E përdorin për pushimet e tyre, nuk kam se ta japin neve. E kuptoj, patjetër. Gjejnë forma të tjera të marketingut më të shkurtra dhe ndoshta më fitimprurëse se sa kjo që ju thoni. Nëse qeveria do t'i kushtoj vëmendje këtij detaj të përmirësoj ligjin e sponsorizimeve, sigurisht gjithë secili do ketë interes dhe ne do të punojmë vetë. Dhe në fakt ligji i sponsorizimeve duket se ka penalizuar jo vetëm Federatën e Ciklizmit, po të gjitha federatat dhe të gjitha sportet. Është një plag, po themi. Po ne sot nuk kemi rini që frekuenton sportin. Në ciklizëm është zero. Po dhe në sportet e tjera nuk kemi. Në qoftë se duhet të themi që, okej, po bëjmë sikur kemi, ajo është një tjetër çështje. Po ne sot nuk kemi rini që frekuenton sportin. Janë politikat e gabuara, mendon, apo ndoshta askush nuk e kupton të flas nga të rinjt ose nga prindrit ndoshta që duhet i shtyjnë këta të rinj të merren me sport, çfarë do lloj qoftë ai? Se ka diçka që nuk shkon këtu, krahasimisht me shtetet e tjera që sportin e kanë në kurrikulat bazë të arsimit. Është komplekse në tërësi, edhe mënyra dhe cilësia e jetës që bëhet në Shqipëri mbase nuk i shtyn rinin që të ndjekin sportin. Unë në ekipin e Tiranës jam përfaqësuar në rrethin ciklistik shqiptar me 6 sportistë të huaj, nga Belgjika, nga Polonia, nga Çekia dhe nga Danimarka. Pra, shqiptar s'kishte asnjë? Asnjë shqiptar në ekipin e Tiranës. 2 janë shqiptar në ekipin e Tiranës, të cilët garuan për ekipin kombëtar. Po tani gjithë kjo Shqipëri me 2 shqiptar në rreth ciklistik shqiptar, domethënë masivizimi, këtu është problemi masivizimit. Në qoftë se nuk hidh në bicikleta në treg, s'ka ciklizëm. Nuk ka ciklizëm. Ose duhet në loni. Nuk do zhvillojmë gara ciklistike. Njëherë nuk kemi zhvillu turin e Shqipënisë. 1992. Apo jo, ne nuk e kemi zhvillu. Dhe 3 herë ne jemi rreziku për të mos a bërë. E kam thënë edhe herën tjetër, ciklistët nga pas marimit të turit kanë shku direkt e baklava e vitit 3. Po në rast se rrethi ciklistik në 2017 nuk do të ndërkombëtarizohej, sot nuk do kishte rreth ciklistik shqiptar, sepse nuk ka sportista që ta ndjekin dhe që të formojnë pelotonin për të bërë garim. Domethënë në Shqipëri sot numërohen 30 sportistë, 25 sportistë. Ndodhur në këto kushte, keni shpresa, mendoni që situata mund të ndryshojë gjithmonë nëse dhe uroj këtë gjë që të jetë vullneti qeverisë së re që krijohet në shtator i ministrit të sporteve ose zonjës ministre nëse do të jetë e sporteve dhe të gjitha institucioneve të varësisë pastaj që do t'i japin një hovë sporteve në tërësi. Dhe pastaj secilës federas në varësi të interesit edhe në varësi të pjesëmarrjes së sportistëve të marrin atë pjesën e caktuar, po them, të tortës parave. Padyshim që ka opsione pa fund për ta përmirësuar, domethënë duke filluar që nga i shembujt personal. Pra unë çdo ditë pedaloj në qytetet e Tiranës duke përdorur veten time si shembull personal. Po nuk do të harrojmë që kemi edhe një kampion kombëtar për 20 vitesh, sportist që vazhdon pedalon dhe do të jetë një shembull jashtëzakonisht i mirë për të rinj shqiptar. Në vendin ku unë jetoj, e gjithë lagja, po e themi në gjuhë popullore, ka dëshirë të bëjë ciklizëm. Është interesante. Por nuk ka mundësinë për ta ndjekur ciklizmin si sport, sepse mungojnë bicikletat, mungojnë veshjet, uniformat, mungojnë kokorët, mungojnë këpucët që janë të lidhura dhe janë të kushtueshme. Sigurisht nuk duhet të jetë shteti ai që do investojë në lidhje me këtë gjë, por ka dhe raste që edhe shteti duhet investojë, sepse një fëmijë ta përfshisë në sportin e ciklizmit do të thotë që 5 orë të mira nga jeta e tij e përditshme që ai mund t'i përdori dhe në mënyrë negative, ai i përdor në sportin e ciklizmit. Kam një pyetje të bëj. Më përpara, ciklistët ne i kemi nxjerrë, tash kjo është përvojë, atë që thatë juve, se pleqëria si edhe përvojë. Pra, e kemi bërë me garat e shkollave me bicikletat zakonshme. Çfarë e pengon sot të bëhen gara të tilla?
pa asnjë lloj shpenzimi, me bicikletat që kanë Kalamajt, ose t'i gjejnë, ato din të ngasin bicikletë, të bëhen garat, të organizohen garat. Është provuar. Ku është e keqja këtu? Jo, jam shumë dakord në lidhje me këtë detaj. Po, kështu do dalin ciklistët, jo... Po, por nuk ka mjete më tej për ta shtyrë përpara për ta lidhur me sportin profesionist, ato që del talent në këto evente. Ky është problemi. Atë duhet me nxjerr pastaj. Ky është problem. Ne kemi nxjerr disa talente me këtë formë, me këtë formë, pra është aktivizuar në liçenin artificial Tirana Cross Country, me gjithë secili vinte me bicikletën e tij dhe 3 më të mirët i kemi përfshi në sportin profesionist që sot nuk vazhdojnë më. Kjo është mountain bike, kam përshtypje, se ka gara botërore me këtë lloj biciklete, po. Po, ishte një mënyrë pra garimit me bicikleta nëpër male, e kuptoj. Mirë, unë ju falenderoj që ishit në studio, ne do të kemi një tjetër moment besoj për të folur përsëri, për të bërë dhe ne sa të mundemi që sporti i ciklizmit, por jo vetëm, të gjitha sportet përqafohen kryesisht nga të rinjt. Faleminderit Medin, faleminderit doktor që ishit në studio.